Dakord, po përveç kësaj arme, ka përdorur armë të tjera Amerika në Izrael? Po, gjithashtu janë avionët F-15 Eagle, janë avionët më të përdorur Amerikan, janë avion me dy motorë faktikisht, janë pak të vjetër, janë prodhimi i vitit 1976, por me gjitha të, ato janë modernizuar vazhdimisht dhe versioni më i modern i tyre, që është F-15 Eagle EX, është i 2021-shit, ka një përmirësim të sistemit të goditjes, të radarit, të gjithëmshmërisë dhe pjesë të tjera. Shpejtësia e tyre është 2981 km në orë, është avion mjaft i shpejt, seria 15 Eagle E, seria bazë, pra do pritet të dalë jashtë funksionit në vitin 2030. Janë disa shtete që i përdorin, Izraeli, Shëbat edhe Japonia i përdorin këto lloj avionësh, por e veçantë është se F-15 Eagle ka arritur të shënoj 100 vrasje dhe pjesën më të madhe të goditjeve i ka bërë pikërisht ushtria izraelite në konfliktet që ata kanë pasur ndër vite. Ndërkohë Izraeli ka përporositur edhe 50 avion të tjerë të modelit EX, që janë modeli i ri. Ato pritën të kushtojnë rreth 18 miliard dollar, pra do të kenë një kosto rreth 360 milion dollar vetëm një avion. Është blerja më e shtrenjtë bërë ndonjëherë për disa avion.